محمد رسول الله. Të dashur miq, asalamu alaikum. Takohemi në këtë ditë xhumaje për të transmetuar hutbën e xhumas në këtë xhami ku ligjëron hoxha i nderuar, hoxha Mustafa Tërniqi. Ai do të na flasë mbi rëndësinë e përzjedhjes së shoqërisë dhe ndikimin e saj në familje. Ju urojmë shikim të këndshëm. Asalamu alaikum. Muhammadun rasulullah. Muhammadun Rasulullah. Inna alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام, إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا, يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة. تندروار ولزر dhe motra besimtare, në gjumat e kaluara kemi folur shkurtimisht rreth përgjegjësisë familjare, për mirësi dhe begati të Allahut Xhelle Xhelalu, si të gjejmë mënyrën të fusim ato brenda familjeve tona, sepse ashtu sikur shikojmë në jetën tonë të përditshme, shumica e njerëzve pikërisht ankohen nga mungesa e lumturisë shpirtërore, nga mungesa e bekimit dhe begative të Allahut Subhanehu ve Teala, të cilat vijnë nga shkaqe nga më të ndryshmet. Dhe sot me lejen Allahut Subhanehu ve Teala do të flasim për njërën nga ato shkaqe që e bëjnë familjen të privohet nga bekimet dhe begatit e Allahut Subhanehu ve Teala. Për bëhet fjalë me kë shoqërohet vetë krye familjari dhe me kë shoqërohen fëmijët e ti, sepse në shumicën e rasteve toleranca e tepërt ka bërë të thyej shumë limite, shumë kufi, dhe nuk jemi duke kuptuar se çfarë jemi duke futur me duart tona, me dëshirën ton brenda familjeve tona. Ne kemi përmendur në xhuman e kaluar se nëse mblidhemi dhe të bëhemi bashkarisht fëmijët me prindrit e tyre, gjithë antarët e familjes, të shikojnë njëri tjetrin, të ushqehen bashk, të këshillojnë njëri tjetrin, le të pyesin njëri tjetrin, është një nga shkaqet madhore dhe kryesore që e bëjnë begatinë e Zotit, mirësinë, bekimin e tij të futet në këtë familje. Mirë po, këto mbledhje dhe tubime, grumbullime së bashku në një sofër të vetme, do t'jen lëvizje mekanike nëse ne më parë nuk do t'i japim rëndësi të analizojmë vetë vete tona. Ne fillimisht me kë shoqërohemi, pastaj dhe fëmijët tanë me kë shoqërohen. Nuk ka kuptim t'i japim rëndësi një lloj veprimi apo tubimi që do t'a quaja prap mekanik nëse ne vërtet nuk dim se çfarë bëhet jashtë familjeve tona. Dhe përrjedhoj do të futen në familjen fëmijët do të futen me vese, do të futen me gjëra që fillimisht do t'i fshehin, dhe këtu lind hipokrizia, këtu lind syfajësia, këtu lind ato lindin mashtrime dhe gënjeshtrat e ndryshme që familjarët ja bëjnë njëri tjetrit. Ndërkohë pejgamberi alayhi salatu wassalam në një hadith që transmeton Ebu Davudi në sunenin e ti, Tirmidhiu po ashtu në sunenin e ti, nga Ebu Hurera, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam:
El mërru ala dini khalili. Njeriu është si kur zakonit, apo si pas zakonit, të shoku të ngusht. Ka përmend shoku në ngusht dhe jo çdo lloj shoku. Faljandhur ahadukum men ju khalil. Le të shikoj mirë ndo njëri për jush me kë shoqërohet. Kështu thot pejgamberi alaihi salatu wassalam. Pse thot njeriu është sipas zakonit, është një përkthim gabim që kanë bërë disa prej përkthësve, është sipas fesë, nuk ka lidhje fare me fen në gramatikën apo në kuptimet e gjuhës arabe, fjala din që ka ardhur aty. Pra njeriu është sipas zakonit të shokut të ngushtë, që do të thot, sa më shumë të qëndrosh me një person, sa më shumë të afrohesh me të, aq më shumë ky lloj afrimiteti do t'u bëj të duheni me njëri tjetrin dhe përrjedhoj të gjitha ato gabime, të gjitha ato mangësi, të gjitha ato tëmeta, do ta kesh shumë të vështirë t'i largosh, por do të imponohet pranimi i tyre dhe përrjedhoj me kalimin e kohës ti do të vishesh me ato cilësi, pa marrë parasysh pasaj se janë cilësi të mira apo janë cilësi të liga, janë cilësi të vyra apo janë vese të këqija. Nuk është më rëndësishme për këtë person që e du shumë, unë e mbyll një sy, unë e mbyll një vesh, unë nuk shkoj dhe ta këshilloj sepse e kam mik të ngusht, e kam shok të ngusht, kurse njerëzve të tjerë bëhem më i miri, për njerëzit në përgjithësi bëhem këshillusi më i mirë e kështu me radhë. Ndërkohë pejgamberi alaihi salatu wasalam ka shku në detaj dhe në thel të çështjes, kur thot faljandhur ahadukum man yukhalil, le të shikoj mirë ndonjëri prej jush se me kë shoqërohet. Me kë shoqërohet i themi neve në shqip sepse kështu është përkthimi. Kështu mundohemi ne ta përshtasim, ama në arabisht është përmend khalil. Khalil, shoku i ngushtë, miku i ngushtë me cilin ti shkon dhe kalon kohën me një person që ti harxhon energjitë e tua, me një person apo me dy, apo me tre, apo me pesë që ti i merë pjesë familjes tënde për t'u dhënë atyre dhe për rjedhoj ke marrë dhe begatin dhe mirësin dhe bekimin e Allahut subhanehu ve ta'ala. Ky është në fillim për çështjen e vetë krye familjarit. Përse? Sepse fëmija jot, fëmijët e tu do të shikojnë dhe do të imitojnë. E kemi përmendur shpesh herë që neve u bërtasim fëmijëve për shumë gjëra që ata i kanë marrë pikërisht nga ne. Mirë po, kur bëhet fjalë pastaj që fëmija do të filloj të imitoj prindrit e ti, atëre çfarë do të bëj vaki? Ky fëmi do të shkoj të shoqërohet ashtu si kur shoqërohesh ti. Do të vënohet në shtëpi apo ka dëshirë të vënohet ashtu si kur vënohesh ti. A i do shoqërohet me njerëz më ato cilësi, duke pas parasysh se edhe prindi im është shoqëruar dhe duke qenë se nuk ka problem fillimisht për babën, për nanën, për prindrit e mi, atëherë nuk ka më as problem dhe për mu. Kjo është logjika e pasaj një fëmije. Pastaj me kalimin e kohës ky fëmijë do të rritet, a do të ketë mundësi të analizojë vetveten që të kuptoj se ky veprim dikur i prindit të tij ka qenë i keq dhe përrjedhoi e mori vala dhe këtë apo jo, kjo është çështje tjetër që i përket të ardhmes, është një çështje që i përket kohës, por ne çfarë përgjegjësie kemi për fëmijët tan, ne çfarë përgjegjësie kemi për familjen tonë, çfarë përgjegjësie kemi ne për vetveten tonë. Dijeni se njeriu ditën e gjykimit do të pendohet për çështjen e shoqërisë. Allahu i madhërisëm në Kur'anin famëlar thot: "Yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laytani ja lejtëni të khëtu ma arresuli se bila." Dhe ditën e gjukimit zulumqari do të kafshoj thot dy duart e veta. Pra do të kaloj nga një dorë në një dorën tjetër, nga meraku i madhë dhe nga pendimi i fort që ka ky njëri. Dhe do të thot, ah mirë për mu që nuk mora rrugën e resulit, rrugën e të dërguarit, rrugën e profetit, rrugën e pejgamberit alaihi salatu wassalam. Ja wejleta lejteni lem et të khidh fulanen khalila. Ah mirë për mu si kur mos kisha shku pas rrugës se filanit. Pra ah mirë për mu si kur mos isha shoqëruar kur me filanin. Lekad e dhalleni ani dhikri bade idhja eni, sepse i më bëri të largohem nga përkujtimi Allahu Gjelle Gjelalu pasi mua më erdi kylloj përkujtimi. Zotit ta ka qu mesajin, Zotit ta ka qu përkujtimin, por dëshira jote, pasionet e tua janë ato që
e të bëjnë ty, apo të gjithë neve, të gjithë njerëzit në përgjithësi, sa do të qumi për muslimanëve, të largohemi dhe të jemi pakujdesshëm dhe të jemi gafila nga përkujtimi i Allahut subhanahu wa ta'ala. Sa herë e përmend Zotin gjatë ditës, aq herë do ta përmendin dhe fëmijët e tu. Sa herë kujtohesh për Zotin tënd, aq herë do të kujtohen dhe fëmijët e tu. Sa herë të harrohesh dhe të shkujdesesh dhe të bëhesh gafil nga rruga e Allahut xhalle xhelalu, aq më shumë dhe fëmijët e tu do të gjejnë një rrugë tjetër, një shok të ngushtë tjetër, një shoqëri tjetër që do t'i bëjë këta fëmijë të largohen. Fillimisht ishte shkaku, pastaj janë njerëzit jashtë. Andaj dhe Allahu i madhërisëm kur na e sjell këtë panoram të njëriut i cili, zulumqarit, që do të pendohet fuqishëm në ditën e gjykimit, nuk e sjell thjesht me një fjali për të treguar që kujdeso njëri se të pendosh nga shoku i keq. Jo, do të kafshoj duart njëriu duke kaluar nga njëra dorë në tjetrën nga mlefi i madh që ka. Dhe në fund fare të ajetit, çfarë thot Allahu xhalle xhelalu, wa kana shaytanu lil insani khadula, dhe shejtani do ta braktis njeriu ditën e gjykimit. A e dini pse? Sepse shumë prej njerëzve do të shkojnë ti hakërrehen shejtanit, djallit të mallkum, duke i thënë që ti ishe shkaku që ne humbëm. Ndërsa shejtani do t'i thot, inni e khafullaha rabbel alemin, unë vërtet kam frikë Allahun Zotin e botëve. Unë kam frikë Zotin. Pra në këtë ditë që ju po ankoheni prej meje, edhe unë kam frikë atë që ju keni frikë. Dhe unë du t'i ruhem atij që ju doni t'i ruheni, por ja që është një ditë që askush prej nesh nuk i ruhet dot. Në ditën e gjykimit. Pra do t'a braktis shejtani njeriu. Çfarë mesazhi është ky? Edhe këtë e sjell Zoti në Kur'an, e sjell si mesazh për të treguar se ditën e gjykimit mos shkoti hakërrehe shejtanit mallkum, sepse ai vetëm të nxiti, ai vetëm të porositi për këto gjëra, për ishte dëshira dhe pasioni dhe vullneti yt me bindje të lirë që ti shkove pas asaj të keqe, shkove pas atij shoku të keq, pas asaj shoqërie të keqe, dhe në fund fare nuk ke pse të ankohesh përpara Zotit te shejtani, gjoja për të hedhur fajin shejtanit kur njeriu është i lirë të veprojë me dëshirën e tij dhe me vullnetin e tij. Andaj Allahu i madhërisëm në një ajet tjetër kuranor thot: mos shko të qëndrosh me lloj-lloj njerëzish, por thot qëndro me ata njerëz të cilët i luten Allahut xhelle xhelalu mëngjes e mbrëmje. Nuk thot i luten Zotit. Jo, i luten Zotit mëngjes e mbrëmje, që do thot i luten Allahut të madhërisëm vazhdimisht me këta njerëz rri, thot Allahu subhanahu wa taala në Kur'anin famelar: wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata al-hayati ad-dunya, dhe mos e çosh ikimin tënd, pra mos ja kthej shpinën këtyre njerëzve duke dashur stolit dhe duke dashur gëzimin dhe lumturinë e tepër të kësaj bote. Pra le të bëjmë qejf, siç i thot shumica njerëzve, pse jemi gjallë, le të bëjmë qejf. Këtë ta ka përmend Zoti në Kur'an, thot mos e shmang shikimin, pra vazhdimisht shiko tek ta njerëz. Vazhdimisht syno këta njerëz, vazhdimisht mundohu të shoqërohesh me këta njerëz të cilët ty të të kujtojnë për kujtimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Në fund të ajetit thot Allahu i madhërisëm: wala tuti' men aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawa, dhe mos ju bind ati personi që në zemrën e ti e kimi të kyqur dhe është gafil dhe është i pakujdesshëm nga përkujtimi ynë. Pra ai nuk kujtohet për Zotin e vet, ai nuk kujtohet i falet dhe ti nënshtrohet dhe ti dorëzohet Zotit që e krijoi, ai nuk kujtohet të falenderoj Zotin, ai bëhet arrogant dhe mendjemadh pikërisht në këto koncept të bazë të njeriu që do ta bëjnë të njohë Zotin, ai largohet prej Zotit dhe ti shkon dhe shoqërohesh me ta. Këtë ta thot Allahu i madhërisëm pikërisht në Kur'anin famëlar. Pse i drejtohet njeriut, dhe këtu ka për qëllim të shëndosh ata njerëz që janë të shëndosh në mendin e tyre, në logjikën, në arsyetimet e tyre. Pastaj kryefamiliari brenda familjes së vet, nëse nuk analizon siç duhet, nëse nuk e kap çështën ashtu siç duhet, sidomos në fillimet e problemeve, atëherë ky njeri çfarë do të bëj? Dy gjëra janë. Ose do të bie dakord me të keqen, ose do filloj të justifikohet duke thënë nuk ka problem se kështu është duke bërë shumica, duke qenë se kështu janë duke bërë shumica, edhe neve e pjesë njerëzve. Ti je robi Allahut,
ti je i nënshtruar të Allahu Xhele Xhelalu, pra i tillë do të jesh. Sikur ti jesh muslimani i vetëm në botë dhe askush tjetër mos ket përveç teje, ti do të ruash vetveten tënde edhe pse je fillikat. Të gjithë njerëzit largohen, ti mos u largo. Të gjithë njerëzit largohen, ju të dy mos u largoni. Të gjithë njerëzit largohen, ju të tre mos u largoni. 1 2 3 5 10 persona, dije se ti do të jesh i shpëtuar në ditën e gjykimit. Nuk është çështje numerike, është çështje bindje. Nuk është çështje se a është shumicë, a është populli, a është mileti, a janë të gjithë njerëzit. Është çështje zemre dhe shpirti, është çështje dorëzimi dhe nënshtrimi. Kujt i dorëzohesh, krijesave apo i nënshtrohesh krijuesit, Allahut subhanahu wa taala? Andaj dhe shikojmë se nëse ne nuk dorëzohemi, fëmijët tan nuk do dorëzohen, familjarët tan nuk do dorëzohen, farefisi ynë nuk do të dorëzohet, Allahut subhanahu wa taala. Ndërkohë, në një hadith që transmeton po ashtu Ebu Davudi në Sunenin e tij, Tirmidhiu në Sunenin e tij, nga Abu Sa'id al-Khudri, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, la tusahib ila mu'minan wa la ya'kul ta'amaka illa taqiyun. Mos u shoqëro vetëm se me besimtarin e fort, vetëm se me besimtarin e mirë, dhe mos të shqehet me ushqimin tënd vetëm se i devotshëm. Një njeri që kur ta futesh në shtëpi, ti je i devotshëm. Kur të shikoj të metat e tua, ai mbulon dhe të këshillon. Njeriu që nuk ka devotshmëri, njeriu që nuk ka frikë për veten e vet, njeriu që nuk ka frikë Zotin e tij, nuk don t'ia di fare se kush je ti. Dhe ty do të ha bukën dhe nesër do të kthej kupën, ty do të ha ushqimin dhe nesër do t'i thot njerëzve, filani pash kështu dhe ashtu, dhe ti s'din gjë. Dhe kur ta marrësh vesh, çfarë bëhet me njerëzit? Ndoshta zemra është lidhur pas atij personi, ama s'ka problem se nxorri një tmet apo një mangësi edhe prapë shoqërohesh me të. Ky është gafili gafilave. Ky është më i pakujdesshëm në mesin e njerëzve. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, nuk pickohet besimtari në një vend dy herë. La yuldaqul mu'minu min juhrin fi juhrin marratayn. Dy herë në një vend nuk u pickova një herë, nuk pickohem më për dyti herë. Pickohesh për dyti herë, për treti herë, për të dhjetën herë, atëherë ti je gafili gafilave. Njeriu më i pa kujdesshëm në mesin e të gjithë njerëzisë, në mesin e të gjithë krijesave të Allahut subhanahu wa taala. Andaj dhe kjo është ajo rruga e vërtetë që ne duhet ta kemi fillimisht për vetveten tonë, nëse duam që fëmijët tanë të imitojnë prej nesh diçka të mirë. E para dhe e dyta, dësh rruga që ne vet na bën dhe na shtyn dhe na nxit dhe na porosit nga brenda, që ne ti këshillojmë fëmijët tanë ta marrin dhe ata këtë rrugë, sepse do të rriten dhe ata, do të bëhen familjar dhe ata, do të kenë dhe ata jetën e tyre, dhe që të konsolidohet një familje e vërtetë. Kjo pikë është shumë e rëndësishme. Për ndryshe, nëse shoqërohesh me lloj-lloj personi, atëherë do të largohesh nga përkujtimi i Zotit, nga përkujtimi i Krijuesit, nga përkujtimi i atij që duhet ta falenderosh, nga përkujtimi plot fuqishmit i të mëshirshmit Allahut subhanahu wa taala. La tusahib illa mu'minan. Mos u shoqëro thot vetëm se me besimtarin, sepse besimtari lutet për ty, besimtari të përkujton, besimtari të ndihmon, besimtari nuk të braktis e kështu me radhë. Për ndryshe, nëse shoqërohesh me njerëz të tjerë, atëherë nesër, pas nesër, mos u anko për gjithë ato bela, për gjithë ato fatkeqësi, për të gjitha ato probleme që do të futen në jetën tënde, do të futen në punën tënde, do të futen në shoqërinë tënde, do të futen deri dhe në familjen dhe në fëmijët e tu. E kulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim innahu huwa al-ghafurur rahim. الحمد لله وكفى وصلى الله على المصطفى وبعد. Të nderuar besimtar, Allahu i madhrishëm në ajetin e fundit kuranor dhe nuk ka zbritur më ajet pas këtij ajeti thot: "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun." Dhe keni frikë atë ditë ku ju do të ktheheni tek Zoti juaj dhe se cilit do t'i paraqitet ajo që ka vepruar dhe askujt nuk do t'i bëhet padrejti. Çdo njeri është përgjegjës për fjalët e tij. Çdo njeri është përgjegjës për veprat e tij. Allahu nuk bën padrejti. Është ajeti i fundit. Në ajetin e fundit, nga kushtet e besimit që janë 6, Allahu i madhërisëm ka përmendur vetëm 2. Nuk është më nevojshme për të tjerat në këto momente. Pse? Sepse nëse erdhe nga Zoti, te Zoti do kthehesh. Ky është mesazhi i parë. Pra Zoti të krijoi, te Zoti do kthehesh. Ç'do të thotë?
ky ajet është gjithë përfshirës në gjitha temat dhe në gjitha botkuptimet e fesë islame. Nëse do ta marrim në çështën që ne shpjegum sot shkurtimisht në këtë ditë xhumaje, do të thotë mos u shoqëro vetëm se me atë person i cili të kujton Allahun, i cili të krijoi dhe ditën e ahiretit ku aty do të kthehesh po tek Zoti yt. Nëse shoqërohesh me persona të cilët nuk të kujtojnë Zotin, as nuk të kujtojnë ahiretin, por të bëjnë që të largohesh nga Zoti dhe të harrosh ahiretin, atëherë kur takosh me Zotin dhe është e pashmangshme, në ditën e ahiretit që ti ke harru, do të kafshosh duart e tua. Do të pendohesh fort, mirë po ja që është një ditë që pendimi nuk vlen. Ai që merr mësim në dynja. Ai që i rikthehet vetvetes, i rikthehet në dynja. Ai që analizon vetveten, analizon këtu, sepse ditën e gjykimit dhe shejtani që të nxiti, dhe shejtani që të porositi, dhe shejtani që donte ta merrte vëmendjen dhe mendjen tënde, ai do të largohet dhe do të braktis, sikur na tregoi Allahu i madhrishëm në ajetet kuranore. Atëherë çfarë mbetet njeriu? Njeriut të qëndroj për para Zotit dhe pranoj gjithë shka që ka bërë, Allahu e di pasaj se si e ndëshkon, se si e dënon, se si e kërkon logarin njerëzve. E lusim Allahun Gjelle Gjilalu që ta kemi logarin e let. E lusim Allahun Subhanahu wa Ta'ala që të na fali dhe të na mëshiroj. E lusim Allahun Subhanahu wa Ta'ala të na bëj të mundur të analizojmë vetë vete tona dhe të dikojmë ashtu si shduhet familje dhe fëmije tanë. E lusim Allahun Subhanahu wa Ta'ala të bëjmë ato pun të mira që e kënaqin atë, dhe fjala jon e fundit dhe familjarve tanë dhe fëmijëve tanë tjetë la ilahe illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allahumma amin wa sallallahu ala sayyidil mursalin wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa aqimi salah. Muhammadun Rasulullah. Me dy fjalë shkurtra, cili ishte mesazhi që u mor nga hutbja e sotme? Selam aleikum, si fillim. Allahu e shpërbleft hoxhën e nderuar. Ne zakonisht këto fjalë qëndrojnë dhe dhe Allahu e shpërbleft që na bën që të arrijmë, domethënë, mësojmë për shoqërisë dhe me këtë shoqërohemi ne si individ. Për ju personalisht sa e rëndësishme është shoku juaj, për fen tuaj? Ja, zakonisht është shumë e rëndësishme. Në qoftë se ne si besimtar musliman, elhamdulillah që Allahu na e ka rënjos, kemi arrit, kemi ftu në islam, dhe isha dhe unë shumë i gëzuar sikush dikush që nuk e dinte dhe ai të arrinte të ftonte në islam ose në këshillonte për mirë. Do të thënë detyra e muslimanit kjo është, që dhe tjera që kemi të arrim të ftojmë në islam dhe të larguhemi nga i individ ose nga i shok që është i keq, që nuk ka respekt për veten, rradh parë dhe pasaj qashu. Me fjalë shoqëria në rastin konkret do pallë me sy tjetër, jo si siç rrëmbehemi ndaj herë në rinia shqiptare. Allah është përbleft. Amin, me gjithë ju, inshallah. Mesazhi sot më ishte si të edukojmë fëmijët tanë. Unë jam prindë dy fëmijëve dhe po dëgjoj shumë kujdes hoxhën e nderuar. Sigurisht që ne jemi ata që jemi shembull për ta. Po usollëm ne mirë, sigurisht edhe ata do rriten dhe do sillen mirë. Një pjesë e hutbës ishte edhe për shoqërimin e shokut. E sa rëndësishme është për ju kjo pjesë? Sigurisht, unë personalisht mundohem gjithmonë të shoqërohem me shokun, me vëllezër musliman, duke ditur që larg besave, larg punëve të këqija, dhe kjo është më e rëndësishme shoqërinë, sepse siç e tha dhe ka thënë profeti Zotit sallallahu alajhi wasallam, me atë që shoqërohesh në vesin e tij, e tha dhe hoxha sot, kështu që duhet të jemi të këmbgulim në këtë çështje. Allah është përbleft. Amin, selam aleikum, Allah të rrit. Kjo hytbe po ashtu si ato hytbet e kaluara, hoxha i nderuar na foli shkurtimisht rreth përgjegjësisë familjare, po ashtu edhe për këshillat që një krye familjar, po ashtu edhe fëmijët duhet të ndjekin. Hytbe madhështore në hadithet e cituara, po ashtu në jetët kuranore që flasë rreth bashkësisë familjare. Muslimanët sidomos që kanë për detyrë duhet të mbledhin familjet e tyre në këshillim nga ana e Kuranit që flet Allahu i madhëruar, po ashtu edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është bashkësia, se po bashkuar familja, dihet që edhe shoqëria do jetë e bashkuar. Po ashtu duhet të përmend edhe një thënie popullore që përdoret, çfarë do të mbjellësh, do të korrësh, që prindi po mbollë diçka, po veproj diçka, fëmia i tij do ta veprojë atë. Kjo ishte një thënie nga populli.
po ashtu edhe këto fjalët e mia shkurtimisht. Hoxha, e ndau edhe pjesën e hutbes tek shoqërimi dhe shoku i mirë. Sa rëndësishme është kjo për ju? Shoqëria ndërmjet njerëzve është shumë e rëndësishme, po ashtu edhe tek vetja ime unë e shoh. Sepse një shoqëri muslimane është më ndryshe se sa një shoqëri rruge. Në islam, ose muslimanët, shoqërinë e tyre e ndajnë me ajete kuranore, me hadithe, po ashtu edhe me këshillime, ndërsa rruga dihet si ç'është, është me fjalë vesat e këqija. Vesat e këqija. Hoxh, Allah është përbleft për hutbën e sotme. Natyrisht ishte një nga hutbet që ne si shoqëri muslimane kemi të nevojshëm për daljen jashtë xhamisë, për shoqërimin me ato. Por me fjalë shkurtër, cili ishte mesazhi konkret që ju përcollët? Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Mesazhi, domethënë, mund të përmbledhet, mund të reduktohet në dy fjalë. Mos u shoqëro me njerëzit që kanë vese negative, vese të liga, sepse këta njerëz do të ndikojnë në karakterin tënd, do të ndikojnë në jetën tënde, do të arrijnë deri aty sa të ndikojnë në familjet e fëmijëve të tu. Pra, ky është një mesazh që duhet kemi kujdes nga shoqëria e keqe, po jo vetëm ne, edhe fëmijët tan, sepse ndoshta jemi konservator në vetveten ton, por nuk jemi konservator tek fëmijët tan. Fëmijët janë shpërblemi më i madh, sepse ata nuk logjikojnë siç duhet, nuk analizojnë siç duhet. Pra, fillimisht ne me vetveten ton, pastaj me fëmijët tan dhe ne duhet të jemi shembull për vetveten ton që fëmijët mos të imitojnë për nesh gjërat këqija. Pra, shoqëria e parë është brenda familjes. Nëse prishet kjo bërtham, domethënë, atëherë patjetër që edhe jashtë ai do të marr vese nga më të rrezikshmet dhe nga këto vese cënohet vet familja. Allah është përbleft hoç. Amin edhe juve. Zoti nderoj gjithë. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Muhammadun rasulullah.